Mirë, duat ndalim pak edhe në një çështje tjetër. Duket se Europa mblidhet në Tiranë, ndërkohë që Vuçiç u thon drejt Kinës, aty ku do të jetë edhe Vladimir Putin. Është kjo pak një mënyrë për të sfiduar Europën, për t'i treguar se Serbia ka edhe një rrugë tjetër që nuk është Bashkimi Evropian? There is one more thing, and the thing is ka diçka tjetër, dhe kjo është se vetëm dy ditë më parë ministri serbi I ekonomisë I bëri thirrje Iranit që të investojë më shumë në Serbi. E përsëris, ministri I ekonomisë I bën thirrje Republikës Islamike të Iranit që të investojë në Serbi në këtë moment gjeopolitik të vështirë. Ndaj ajo që mund të shohim është se Aleksandar Vučić përpiqet të bëj të krijojë marrëdhënie me përpiqet të krijojë marrëdhënie me vende të tjera të forcojë autoritetin e tij dhe t'i bëjë të qartë Evropës se nëse doni të më sankciononi mua për shkak të Banjskës, atëherë unë do t'i drejtohem Kinës dhe Iranit dhe në të njëjtën mënyrë do të bëhem bashkë me Rusinë dhe Vladimir Putin.